12 maj shënon ditën ndërkombëtare të infermierëve, e cila shërben si një mundësi për të falendëruar infermierët që bëjnë një punë të vështirë në mbrojtje të jetëve njerëzore. Prej më shumë se një viti nga fillimi i pandemisë në vendin tonë, gjithë stafi i shërbimit të pneumoftiziatrisë pranë Spitalit Rajonal të Korçës ka qenë në gatishmëri të plotë për të gjithë pacientët e prekur nga Covidi. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë me përballje dhe me sfida të mëdha, me realizime dhe me detyra dhe me falenderime. E gjitha kjo ka ndodhur të fal stafit dhe punës që ka qenë të rënë në këtë periudhë në krye të detyrës. Ne kemi filluar me stafin infermieror të vetë reparti të pneumoftiziatrisë, i cili është me 14 personel infermieror. Dhe në muajin korik kemi pasur një fluks. Ne kemi përballuar me vështirësi të madhe deri në fund të muajit gusht, në shtator. Kemi pasur ndihmën e stafit infermier të infektivit. Pas kësaj periude, kemi një ullje të rasteve dhe arrim kulmin në muajin nëntor. Në muajin nëntor, për fatin tonë të më të madh, është vendosur bombla oksigjeni të lëngshëm dhe çdo shtrat pacienti u bë me burim oksigjeni, ndërkohë që ne më parë kishim vetëm 17-18 burim oksigjeni dhe detyrimisht u rrit fluksi. Me rritjen e fluksit, atëherë kemi kërkuar personel shtesë nga pavionet e tjera. Kam rastin të falenderoj të gjithë kolegët e mi, kryeinfermierët që ishin të gatshëm të na ndihmonin dhe kemi arritur me një staf personel deri në 30 veta që shërbenin në 24 orë. Sipas Nunes, mbi 800 persona kanë marrë shërbim pranë këtij pavioni që prej fillimit të pandemisë dhe sot në ditën ndërkombëtare të infermierëve, Nune ka një falënderim për gjithë stafin e Spitalit Rajonal të Korçës. Në bazë statistike që nxirr deri në fund të prillit, që nga fillimi i pandemisë deri në fund të prillit janë 831 persona që janë mjekuar dhe kuruar në Spitalin e Korçës. Janë infermierët, janë në vërtet heronjë të shpëtimit të jetëve. Edhe falenderoj të gjithë infermierët e Spitalit të Korçës, falenderoj të gjithë infermierët e pavionit të pneumoftiziatrisë në Veçati, që kanë qenë gjithmonë në krye të detyrës për të zbatuar me korrektësi të gjitha protokollet shëndetësore të infermierit kash i pacientit. Dita ndërkombëtare e infermierëve shënohet në të gjithë botën në datën 12 maj për të vlerësuar kontributet që infermierët i japin shoqërisë.